Si u bëri paraqitjen në terma strikt juridik, unë duhet të bëj anën tjetër të medaljes në terma logjik dhe politik. U tha këtu nga Taulanti edhe nga Ulsiu, mos gabohem, po edhe e kam dëgjuar nga të tjerë që ka një boshllëk. Unë mendoj që boshllëku është në trutë e atyre që nuk i dhanë drejtim bazuar në frymën e Kushtetutës dhe bazuar në modelin demokratik të ndarjes pushteteve, jo në të gjithë Europën, por në të gjithë planetin. Dhe natyrisht, kur them boshllëku në trutë atyre që nuk i dhanë drejtim, kam parasysh jo persona të veçantë, po kam parasysh kulturën e dobët demokratike dhe të shtetit ligjor që ka Shqipëria për shkak të traditës vet. Sepse nuk është nevoja të jetë çdo gjë e shkruar në gërmën e ligjit, nëse në frymën dhe në gërmën e Kushtetutës janë të qarta orientimet për të gjithë ata që jetojnë nën atë Kushtetutë. Dhe faktikisht ajo që e bën skandaloz, të pajustifikueshëm dhe të papranueshëm pezullimin nga një prokuror dhe një gjykatës në një seancë paraprake, pa filluar akoma as gjyqi për një anëtar të kabinetit qeveritar, është fakti se pezullimi nuk cënon personin, i cili prezumohet që është në një proces hetimi. Pezullimi cënon funksionin. Dhe të gjitha ato funksione që solli në vëmendjen tuaj kryetari i Komisionit të Ligjeve si pjesë e këtij grupi nismëtar për këtë ndryshim, janë funksione të cilat nuk ushtrohen dot pa personin. Pra në momentin kur pezullohet një ministër, nuk pezullohet thjesht vajtja në punë e një individi, pezullohet puna e një institucioni. Mjafton t'ju sjell këtu një nga momentet që pasojnë, që ajo ministri nuk ka më kapacitet të propozojë asgjë në Këshillin e Ministrave, sepse nuk përfaqësohet nga personi i ngarkuar si përfaqësues i vullnetit kushtetues. Kaq duhet mjaftonte për ta mbyllur këtë debat absurd dhe për të mos u hedhur 100 veta pas një budallai që hedh një gur në lumë. Por ja që nuk ndodhi kjo. Nuk mjaftoi fakti që nuk ekziston asnjë rast i vetëm në Europë, në historinë e demokracisë, një i vetëm, ku të jetë pezulluar një anëtar i qeverisë nga një prokuror dhe një gjykatës. Nuk mjaftoi fakti që nuk ka ndodhur asnjëherë një i vetëm rast, dhe e them këtë me përgjegjësi të plotë, sepse i kemi parë rreth e rrotull globit të sistemeve dhe vendeve demokratike, që të jetë pezulluar një anëtar kabineti për t'i dhënë drejtim këtij procesi. Por në vend se të merret një vendim i bazuar në arsyen kushtetuese, merret një vendim i bazuar në arsyet politike dhe në nevojat e brendshme të njërit e tjetrit për të mbajtur ekuilibra politik. Dhe këtu duhet të theksoj diçka që nuk është thjesht në Shqipëri, është edhe në vende më të zhvilluara se Shqipëria, që ne kemi anëtarë të Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Shqipërisë që nuk kanë dhënë kurrë një vendim të vetëm që të jetë një vendim në anën e qeverisë. Tani, vijmë tek mosvendimi. Çfarë bën mosvendimi? Mosvendimi bën që çdo njëra nga ato figura që u përmendën në relacion të jetë vulnerabël ndaj pezullimit. Dhe nga ana tjetër që kufiri ndarës midis pushteteve të jetë si ato gardhet me një vrimë ku hyjnë e dalin qentë dhe minjtë. Këtë bën kjo. Dhe ne këtë nuk mund ta lejojmë. Shumë e thjeshtë. Dhe kjo nuk ka lidhje fare me asnjë cënim të të drejtave që i jep pushtetit gjyqësor pavarësia që i kemi dhënë ne me vullnetin tonë të lirë dhe të pa diskutueshëm pas 100 vjetësh. Dhe që patjetër vazhdojmë ta garantojmë ne dhe do vazhdojmë ta garantojmë deri kur të bëhet një pavarësi e pakthyeshme nga askush. Dhe vendosja e këtij kufiri është shumë e rëndësishme për të përcaktuar edhe një ndarje tjetër që e vëre me keqardhje nuk ekziston në mendjen e shumë kujt. Po pse vetëm pushteti gjyqësor është i pavarur në Shqipëri? Të tjerët janë të gjithë të varur nga pushteti gjyqësor? Jo, kushtetuta e thot ndryshe. Kushtetuta thot ka tre pushtete të pavarura. Që do thot përveç gjyqësorit është edhe legjislativi, edhe ekzekutivi. Tani, për çfarë jemi të pavarur ne në raport me gjyqësorin? Dhe ku gjyqësori nuk duhet ta imagjinojë se mund të hyjë në territorin tonë. Kur them tonë, kam parasysh ne sot, të tjerët nesër mbas nesh, por kam parasysh pushtetin legjislativ dhe pushtetin ekzekutiv që buron nga i pari, por që është i pavarur edhe ky nga i pari. Ne jemi të pavarur në të drejtën për të marrë vendime. Vendimet tona janë sovrane dhe nuk ka prokuror dhe nuk ka gjykatës që t'i vërin diskutim dot. Për sa kohë janë vendime të cilat nuk burojnë nga qëllime të pashpallura. Dhe ai pushtet i pavarur prej nesh është pikërisht për të vigjiluar nëse vendimet tona janë vendime të cilat burojnë vetëm nga qëllimet e shpallura. Për të vigjiluar bazuar mbi prova dhe mbi fakte. Jo për të vigjiluar bazuar në vënien në dyshim të çdo vendimi dhe në marrjen e vendimit të pezullimeve si të ishin simite, njerëzit që pezullohen. Dhe këtu nuk kam fare parasysh rastin konkret të qeverisë, kam parasysh një sër drejtuesish të agjencive shtetërore që janë pezulluar pa asnjë arsye, duke bërë pezullimin e institucionit psikologjikisht në këtë rast, jo se nuk zëvendësohet dot drejtuesi, sepse drejtuesit janë pezulluar, janë zëvendësuar, po kjo histori e goditjes vazhdueshme të burimeve njerëzore të këtij vendi dhe të administratës së këtij vendi, bazuar në të ashtu quajturin në thonjza dyshim të arsyeshëm, është një histori me të cilën unë personalisht nuk pajtohem dhe ne nuk mund dhe nuk do pajtohemi. Sepse cënohet pikërisht ajo që thash. Territori i pavarësisë kushtetuese të pushtetit ekzekutiv dhe territori i të drejtave dhe lirive të njerëzve të cilët duhet të qeverisin dhe të administrojnë punët e këtij vendi. Thënë të gjitha këto, kjo nisëm thjesht dhe vetëm adreson boshllëkun mendor të shoqërisë sonë po doni, që lidhet me faktin se për shkak se fryma e Kushtetutës dhe orientimet themelore të Kushtetutës nuk mjaftojnë, praktikat e të gjitha vendeve të cilave ne u ngjajmë apo përpiqemi t'u ngjajmë dhe më shumë nuk mjaftojnë, atëherë duhet bërë neni me të gjitha përcaktimet funksion për funksion, në mënyrë që mos ketë më mundësi interpretimesh në boshllëk. Kjo është arsyeja pse ne e bëjmë këtë nen, këtë ndryshim. Dhe kush e lidh këtë me rastin konkret, bën një gabim shumë të madh, sepse kjo nuk ka lidhje me rastin konkret. Rasti konkret ka rrugën e vet, nuk ka fare lidhje me pezullimin. Por pezullimi është i papranueshëm. Dhe për këtë arsye, siç e kam shpjeguar në takimin e mëparshëm, ne do merremi me pezullimin për ta refuzuar me vullnetin e shumicës në Kuvend ndërhyrjen në territorin kushtetues të pushtetit ekzekutiv. Askush nuk duhet mendojë se ka në dorë dhe gurin dhe arrën për ta goditur këtë shumicë qeverisëse. Kush e mendon kështu, e mendon shumë gabim. Ashtu sikundër, askush nuk duhet ta mendojë se kjo masë apo të tjera masa që ne do të marrim në vijim kanë të bëjnë me ndonjë lëkundje të vullnetit tonë për të mbështetur pa rezervë pavarësinë e sistemit drejtësisë. Jo. Ne duam një drejtësi të pavarur, fatmirësisht e kemi sot aq të pavarur saqë një prokuror në një rreth lëshon 33 masa arresti dhe harron të arrestojë vetëm veten e vet. Se përveç personit prokurorit që ka lëshuar 33 masa arresti, nuk ka mbetur askush pa u arrestuar. Pa filluar gjyqi akoma, arbitraritet total. Dhe fatmirësisht nuk jam unë që i them këto, unë jam thjesht një zë, pasi këto thuen dhe stërthuen nga Këshilli i Europës, nga Komiteti për Parandalimin e Torturës në Këshillin e Europës, nga raportet e Këshillit të Europës, ku Shqipëria për faqen më të zezë të të gjithë atyre që ja kanë vënë këtë njollë, renditet në fund fare të vendeve jo të Bashkimit Evropian, po të gjithë kontinentit evropian, rrotë më rrotë me Rusinë për paraburgim pa gjyq të njerëzve si të ishin mish për top. 58% e njerëzve që sot janë mbrapa hekurave janë të paraburgosur. Imagjinoni sa të pafajshëm ka aty ndër ta. Sigur dhe një prej tyre të jetë i pafajshëm, ky është një problem. Por besoj që probabiliteti është shumë më i lartë se kaq. Futen në paraburgim dhe harrohen brenda. Kjo nuk është diçka me cilën ne mund të pajtohemi dhe ne nuk do të pajtohemi. Dhe për sa i përket pastaj çështjes së rastit konkret, e përsëris, rasti konkret është në një tjetër proces. Nuk është më i lidhur me pezullimin. Dhe që të jemi shumë të qartë bashkë, Belinda Balluku ma ka dorëzuar 3 herë dorëheqjen. I kam atje në dosje. 3 herë. Një herë kur ju ngrit akuza, herën e dytë kur ju bë pezullimi i parë dhe herën e tretë mbasi Gjykata Kushtetuese nuk mori vendim. Dhe të 3 herët jam unë që e kam refuzuar dorëheqjen. Sepse dorëheqje nën presionin e një fuqie që ka dalë nga territori i vet dhe është futur në territorin e pavarësisë pushtetit ekzekutiv nuk ka. Dhe Jam falënderues për faktin që nuk ka persistuar, po ka vazhduar ta marrë gjithë atë baltë mbi fytyrë, sepse unë nuk e pranoj dorëheqjen deri kur të plotësohen kushtet. Dhe se kur plotësohen kushtet nuk e përcakton dot as prokurori, as gjykatësi i seancës paraprake, as media dhe as gjyqi popullor. Sepse nëse do të hynim në këtë logjikë, atëherë do t'i hapnim rrugë një historie që do të dëmtonte seriozisht kapacitetin e pushtetit ekzekutiv për të qeverisur. Kujt më tregon Gjermaninë apo më tregon Danimarkën, i them këtë. Jemi në kushte tërësisht të ndryshme. Në Shqipëri jemi në një fazë revolucionare, transformuese, rrënjësisht përmbysjeje të një sistemi të kalbur, të një historie ku tradita ka qenë dhe mbetet problemi më i madh për të ndërtuar një sistem gjyqësor demokratik, sepse është një traditë që shkon në të kundërtën e lirisë dhe natyrisht jemi në kushtet kur duke i dhënë pavarësinë e plotë pushtetit gjyqësor, duke ngritur struktura speciale për të luftuar ne që jemi ata të cilët duhet të qeverisim në të njëjtën kohë, është shumë e rëndësishme që të jemi të vëmendshëm për të ruajtur pikërisht balancën që në mënyrë të përsëritur rrezikon të prishet nga aventurizmi i një prokurori këtu, i një gjykatësi atje. Kjo nuk mund të ndodhi. Dhe në ndërkohë, duhet të jemi shumë të qartë dhe për një gjë tjetër. Kur vjen puna tek personat me të ashtuquajturin imunitet, në Shqipëri nuk ka imunitet ndaj hetimit. Në Shqipëri ka imunitet vetëm për të siguruar që liria e personit, liria individuale e personit, cënohet vetëm me një arsye të fortë. Nuk ka imunitet ndaj hetimit në Shqipëri. Në Gjermani duhet të shkosh të kërkosh leje që të fillosh hetimin, siç e kemi pasur ne shumë vite përpara. Edhe në shumë vende tjera të Europës duhet të shkosh kërkosh leje të fillosh hetimin. Në Shqipëri nuk i merr leje askujt për të filluar hetimin dhe mund të vendosësh në hetim këdo qoftë, presidentin, kryeministrin, ministrat, këdo qoftë, me të gjitha instrumentat që ka hetimi dhe askush të pengon. Kur vjen tek imuniteti për të kërkuar kufizimin e lirisë, aty pastaj nuk është më çështje e hetimit, çështje e personit. Dhe aty sigurisht që ka një proces tjetër paralelisht që ne do ta zhvillojmë duke qenë shumë të vëmendshëm dhe natyrisht gjithmonë në respekt të pavarësisë së pushtetit gjyqësor dhe të drejtësisë për të bërë punën e vet. Por ama secili duhet ta bëjë punën e vet. Nuk jemi këtu që drejtësia të bëjë punën e vet, ne të bëjmë punën e drejtësisë. As në sensin pozitiv, as në sensin negativ. Ne jemi këtu për të qeverisur, për të marrë vendime, për të çuar përpara proceset tona, për të realizuar programin tonë qeverisës, për të mundësuar zhvillim ekonomik. Dhe natyrisht që unë jam shumë i ndjeshëm kur shoh që dhe vetë zhvillimi ekonomik vihet në pikëpyetje nga tkurrja për shkak të presionit të madh. Të bësh 40 kontrolle banesash ditën e vitit të ri, do të thotë që të mos kesh asnjë ide për efektin psikologjik mbi shoqërinë, e cila është e gjitha e mbyllur nëpër shtëpia me familjet e veta dhe në televizor o do shikoj këngë dhe valle se është viti i ri. Është dita e Vitit të Ri, o do shikoj se si shkohet nëpër banesat e gjithë dynjasë për çështje të para 5 vjetëve. Këto janë gjëra të cilat janë eksese revolucionare në një kohë revolucionare. Kohën revolucionare e kemi stimuluar vetë, s'kam asnjë pendesë për këtë, e bëjmë këtë diskutim edhe kur nuk ka kamera, edhe e di shumë mirë që shumë prej jush si shumë të tjerë janë të zhgënjyer, unë jo. 100 herë të kthehesha, 100 herë do bëja të njëjtën gjë dhe e them këtë siç e them jashtë kamerave. Sepse nëse s'do e bënim këtë dhe nëse s'do ta vazhdojmë këtë përpjekje, nuk do ketë kurrë drejtësi të pavarur në Shqipëri edhe një gjeneratë tjetër. Kjo është rruga me të gjitha dhimbjet dhe me të gjitha problemet e veta dhe ne duhet të bëjmë çmos të ruajmë balancën. Sepse po aq e rëndësishme sa përpjekja për drejtësinë e pavarur është dhe përpjekja për një administratë publike të mbrojtur dhe eficiente. Punonjësit e administratës nuk janë mish për top të askujt. Punonjësit e administratës nuk janë shënjestra për të mbushur prokurorët CV-në e tyre që të paraqiten nesër si kandidat të ardhshëm për prokurorinë speciale. Është bërë e patolerueshme ajo që ndodh në prokuroritë e rretheve, me fletët e arresteve që shpërndahen si të ishin ftesa për dasëm. Një punonjës e administratës model, që ka 5 vjet që lufton me kancerin, që është me një fëmijë 2 muajsh, nuk mund të arrestohet pa pasur asnjë lidhje fare, vetëm sepse institucioni prezumohet se ka një lidhje me temën. Ça janë këto, ku jemi ne këtu? Dhe një gjë shumë e saktë dhe shumë interesante që e kam dëgjuar nga grupi i punës që po punon me Ministrinë e Drejtësisë së Italisë dhe të Francës për reflektimin mbi shumë nga këto çështje që kanë të bëjnë me lirinë, ishte ndërhyrja në diskutim e një profesore të drejtës penale franceze që punon me ne, e cila pasi mori pjesë në disa diskutime na tha një gjë që është për ta mbajtur vath në vesh gjithë. Në shkrimin e kodit penal, demokracitë udhëhiqen nga liria, diktaturat udhëhiqen nga heqja e lirisë. Dhe problemi kryesor që ju keni, tha, duke dëgjuar gjithë diskutimet tona, është se ju jeni akoma në mentalitetin që kodi penal bëhet për të hequr lirinë. Kodi penal nuk bëhet për të hequr lirinë, kodi penal bëhet për të garantuar lirinë. Që do të thotë që heqja e lirisë është ekstremi i domosdoshëm për të ruajtur balancat e shoqërisë, por nuk udhëhiqet shoqëria nga si t'ja heqim lirinë njerëzve për çdo gjë dhe në çdo rast dhe kudo ku na jepet mundësia. Këto janë tema të mëdha të cilat ne do duhet t'i përballim sepse janë të pashmangshme në një proces kur ne kemi vetëm 35 vjet që jemi të lirë dhe s'kemi asnjë vit akoma që jemi në një sistem demokratik të konsoliduar me një shtet të së drejtës që i garanton të gjitha këto dhe që s'ka nevojë fare as t'i bëjmë debat, dhe me një sistem drejtësie të pavarur prej vetëm 10 vitesh në letër dhe prej vetëm 5 vitesh në realitet. Tradita jonë është e tmerrshme. Tradita jonë është armiku ynë më i madh i të gjithëve ne shqiptarëve. Thirrja jonë e brendshme për gjak, për të parë tjetrin me këmbët lart dhe me kokën poshtë, vjen nga e kaluara dhe është një problem themelor për të ardhmen tonë. Dhe këtë ne do ta mbajmë parasysh. Duke e mbyllur, dua të them që nisma thjesht dhe vetëm adreson një. Ok, juristët e quajnë boshllëk, unë them një problem që nuk duhet shfaqet më, s'duhet i shkoj më në mend askujt që me fuqinë e prokurorit edhe me verbërinë e gjykatësit që i shkon prokurorit nga mbrapa pa arsyetuar të marri peng një funksion kushtetues. Kjo është kaq dhe është e thjeshtë. Ndërsa rasti konkret është në proces në Kuvendin e Shqipërisë dhe do trajtohet me gjithë përgjegjësinë që ne kemi si shumicë qeverisëse. Dhe kush e lidh, kush i lidh këto të dyja duhet të ketë parasysh që edhe në aspektin kohor, nëse unë nuk gaboj në llogarinë e kohës, parlamenti do të shprehet përpara për imunitetin dhe më pas do të kalojë në votë ky ndryshim. Kështu që s'ka asnjë lidhje me rastin konkret. Kjo është dhe natyrisht që për aspektin tjetër nuk është kjo dita për të folur, do flasim në momentin e duhur kur të bëhen gjitha procedurat e tjera. Këto kisha unë. Faleminderit.